Prisni vlerësimin e disa aty ku jeni. Po. Prisni vlerësimin. Do e haj, Tani, dikush do. për shijen se vetëm të dy e provuar. Jo, mos ma. Se kishte thash që ishte normale, pak më poshtë normale. Po më vllai, po thash ta heq. Ti grup, grup. Po, nga 1 te Ta jap dysh, dysh sa me mush sa për barkun. pjesën e vlerësimit, duhet mbani mend sa pikë merrni total, okay? Dysh pra. Dysh, ja dhe Sa një me mush nga unë, barkun. Tre shija nga ana jonë. Kreativiteti i pjatës? Sa kreative të duk pjata? Kreative mirë duket, për mendimin që është shumë pavarësisht se si e kanë bë, pesa. 5. Edhe 5 për kreativitetin e pjatës. Për shpjegimin e pjatës? Për shpjegimin e pjatës, unë s'e dëgjova që po shpjegonte ndonjë gjë, kështu çfarë. E po. shpjegoj ajo se syri Big Brother. Dëgjoj, A, po, Omali, ajo, po. Omali duhet jemi pak vëmendshëm se nuk po dëgjoj. A, po mirë, jo thash se ushqim që kam hedh. I mban mend Edisa. Edisa grumbullon numër pikët e veta Atëherë. nga gjithë secili. Ajo 6, Po jo më 100 pikë unë të jap 3, 5, 6, 3, 5, 6. Edhe shpjegimi i tortillës. Na duhet një fletë në fakt. 10, 18. Po duhet të çdo 18 pikë nga grupi jon. Ja, kreativiteti, shpjegimi i pjatës dhe shpjegimi i produktit. Baka lamshme. Neve kemi marrë 18. A je sigurt sa është nga të tre? Jo, nga një.